110 gra dhe vajza janë vrarë në 10 vitet e fundit në vendin tonë. Shumë prej këtyre vrasjeve ishin të paralajmëruara. Gratë dhe vajzat të friksuara kishin kërkuar ndihmë në institucionet shtetërore. Pavarësisht kësaj, asnjë prej tyre nuk u shpëtua. Mentaliteti kalbur maskilist vjon prej brezash në shoqërinë tonë. Burrat edhe sot i shohin gratë si skëllave të tyre, si pronën e tyre. 1 në 3 gra sot dhunohet. Përse vriten gratë që kanë një urdhër mbrojtjeje? Përse personat e dënuar për dhunë lirohen shumë shpejt me manovra nga më të ndryshmet? Ku e gjejnë ata guximin që dhunojnë gratë? Kaq pak vlen jeta një gruaje në Shqipëri? Kur do të zgjohen instancat përkatëse, duke dhënë dënimet e merituara? Sipas raporteve më të fundit, 1 në 3 gra dhunohet psikologjikisht dhe fizikisht, ndërkohë që numri i grave të vrarë është në rritje. Rreth 80% e tyre janë vrarë nga partneri intim. Vrasje të grave dhe vajzave ka në fshatra, por ka edhe në qytete. Nëse do të ilustronim me një art, do të shihnim që vrasje makabër ka ndodhur në Korçë, Pogradec, Tiranë, Durrës e Fier. Por çfarë e shkakton një dhunë të tillë ndaj vajzës, nënës, gruas shqiptare? Mos edukimi, mentaliteti maskulist, patriarkalizmi dhe mungesa e edukimit i bën këto burra që të veprojnë ashtu që kanë vepruar gjyshërit. Edhe më keq sepse përpara ndonse kanuni kishte disa klauzola të tmerrshme për gruan që e denigronte, por nga një anë edhe respektonte në një farë mënyrë. Nuk prekej gruaja, nuk rrifej gruaja. Është konsideruar qenie dorës së dytë, violinë e dorës së dytë në familje dhe ka qenë detyruar të nënshtrohet kësaj ideologjie të verbër, të egër, obskurantiste, siç është maskilizmi. Le të kthehemi pas në kohë, në vitin 2000. Për herë të parë opinioni publik do të tronditej nga një ngjarje makabër. Kjo është Erieta Avdyli, në atë kohë 33 vjeç. Ajo zhduket pa gjurmë më 30 mars. Prindrit e saj të alarmuar filluan menjëherë kërkimet. Ata kishin frikë për jetën e saj, pasi ishte dhunuar dhe kërcenuar nga ish bashkëshorti. Madje për këtë, babai i Erietës kishte nisur disa letra në institucionet më të larta shtetërore, ku kërkonte mbrojtjen e të bijës. Pothuajse 2 muaj më pas, në 13 maj 2000, i qenë zbulon rastësisht trupin e dekompozuar të Erietës pranë fshatit të Romanat. Trupi i saj ishte imbuluar me disa thas plerash. Erieta ka qenë kampana e parë e dhunës dhe e krimit ndaj grave. Dhe në atëherë e morëm shumë seriozisht dhe një 10 vjeçar jemi përkushtuar me dosjen e Erietës për ta bërë model, për ta bërë si një sinonim, si një simbol të grave të vrara. Dhe faktikisht Erieta është simbol. Në atë kohë policia shoqëron në qelit e paraburgimit bashkëshortin e viktimës, Dritan Avdyli, me detyrë shefi i komisariatit numër 1 Tiranë. Për të, u vendos arrest me burg pa fat në kushtet e akuzës për vrasje. Në dhjetor 2000, gjykata ndryshon masën e sigurisë për Dritan Avdylin dhe vendos ndjekjen penale të tij në gjendje të lirë. Pas 2 vjetësh hetimesh, prokuroria e rrethit Tiranë pushon hetimin për Dritan Avdylin. Po të gërmosh në dosjen e Erietës e kupton çfarë është luajtur nga drejtësia shqiptare dhe si arriti ta çojë në kalendrat greke këtë dosje për ta mbyllur dhe për të shpëtuar pikërisht ato njerëz që duhet të dënoheshin. Pavarësisht që ne nuk i vëmë emër vrasësit, ai ka një emër. Dhe drejtësia duhet ta kishte nxjerrë sepse ishte shumë e thjeshtë. Dosja e Erietës është e plotë dhe duhet të ishte nxjerrë. Por fakti që kjo dosje pati këtë fat tregon edhe fatin e të tjera dosjeve dhe grave të historie të tjera grash të vrara, të cilat nuk u zbuluan ose burrat ose vrasit u dënuan me 2 vite, 3 vite, 4 vite ose dolën. Top Story ka siguruar dosjen e Erieta Avdylit. Në këtë dosje ka të dhëna kontradiktore e madje hetime të papërfunduara. Mes të tjerave, ajo që bie në sy është fakti se Erieta ditën që është zhdukur ka qenë me një veshje tjetër.
ndërsa ditën që është gjetur trupi ka qenë ndryshe. Kjo është një provë e fortë që vërteton se pas punës ajo ka shkuar në shtëpinë e ish bashkëshortit. Atë ditë pasi të linte punën, ajo do të shkonte të merrte disa rroba dhe librat e të birit në shtëpi për të qëndruar tek prindërit e saj. Bicikleta me të cilën ajo lëvizte nga puna në shtëpi është lënë poshtë pallatit. Prindërit alarmuar që vajza nuk po shkonte në shtëpi, kanë kontaktuar me njerëz të ndryshëm, madje edhe me bashkëshortin e saj. Askush nuk dinte asgjë. Madje ajo që ngre hije dyshimi ishte se si vetë bashkëshorti nuk bëri kur denoncim për zhdukjen e saj. Madje nga ai moment që ajo u cilësua si e zhdukur, ndërpreu kontaktet edhe me familjen e rijetës. Sipas dëshmive të zbardhura, Rieta po përgatitej për të kërkuar divorcin për shkak të dhunës që po i ushtroi. Edhe pse ajo ditën e zhdukjes ka patur disa dokumenta me vete, nuk janë gjetur në çantën e saj. Nëse vazhdojmë me këtë mënyrë, me analizën e dosjes, ka shumë gjëra të cilat duhen rijetuar. Ndoshta ka ardhur momenti që institucionet e drejtësisë t'japin kontribut më të madh në zbardhjen e këtyre vrasjeve. Ndaj spaku, të paktën të bënte një gest, në këto dosje, të merrte të paktën 20 dosje të grave të vrarë. Që nga, le të themi dy mishi që është Rita Abdyri që është kampana e parë, dhe të vazhdonte me gjitha gratë e tjera, të bënte model këto. Mos të zvariteshin edhe mos të lehtësoheshin kriminalët që shkaktuan këtë dramë. Morti mbuloi një tjetër familje. Një dorë gjykatare qelloi mbi një vajzë të re. Vetëm 23 vjeç, në lule të rinisë Sabrina Bengaj nuk do të buzëqeshte më. Mes dhimbjes, familjarët dhe të afërmit po e përcjellin në banesën e fundit. Kjo ishte një ngjarje paralajmëruar. Sabrina dhe familja e saj ishin marrë peng rreth një vit më parë nga autori i vrasjes, Elton Metaj. Aktualisht, ajo ishte me urdhër mbrojtje. Mas disa ditësh që unë nuk isha prezent, të paktën që më thotë ne në gruet të terë, ky me një armë dhe vjen këtu që thotë kur viri, o di vrasë, di ben. Pasi e pa që forca policisë mbritëm pas 2 minutash. Ndodhi kjo që u dorëzua, jo do vras veten, në mendimi do vras veten. Pasi ndodhi kjo, që erën 300 forca të renese, policia, u dorëzua, u arrestuan dhe shkojnë në gjykatën e fijit. Sipas babait të Sabrinës, drejtësia nuk bëri detyrën. Madje ai shkon më tej, duke ngritur pikpyetje se kush janë njerëzit që e nxorën me probleme psikologjike. Gjykata e fijit ose shërim Sina, si s'po dalin, ka kërkuar ta çojë me anë të një avokatit tij Hamataj, kërkuan ta çonin në Kruj. Do të thotë që hyri shfeti, hyri korrupsioni, njerëz të degeneruar, që ta nuk janë përfaqësues shtetit. Si përfundim e çojnë sipas dokumenteve që unë kam dhe po dalin, s'ka qenë ai smur asgjë, kanë çuar thirrje ta nxjerrë, do të thotë që ish gjykatës pirosot, qo qirim Sina, ka ma lek dhe po del. Gjëja parë unë kërkoj, kush e nxoj nga burgu, mije ku psikolog, kush e ka firmosur, edhe ku janë ilaçet, kush e ka ndje këtë lloj linje. E premtja 10 shtatorit do t'ishte më errta për familjen Bengaj. Vajza e tyre sapo kthyer nga puna, ka qenë duke ngrënë darkë, kur në shtëpia ka behur ish bashkëshorti i saj. Ai ka qenë i armatosur dhe ka kërkuar me çdo kusht që të flasë me Sabrinën.
Ajo nga frika se mos ndoshta i bënte diçka familjes së saj, ka lënë pjatën me ushqim dhe i ka kërkuar që të dalin jashtë. Por pa e kaluar ende pragun e shtëpisë, ai ka qelluar mbi të, duke lënë të vdekur në vend. Rasti i Fierit është një rast tjetër që ka të bëjë me kulturën e divorcit. E para një divorci duhet bërë miqësar, i mirëkuptueshëm, akt civil. Dhe e dyta, që është një defekt që e ndjej në shoqërinë shqiptare, është që prishja e martesës nuk do të thotë prishje e prindërimit. Mes dëshpërimit për humbjen e vajzës, babai Sabrinës kërkon drejtësi. Desa shteti mua më vra vajzën, se vajza ime është vrarë me shtet, e ka vra shteti, nuk e vra një cop ignoranti. Desa shteti thot po, je i dal, me arë, me këte kërcënim, pegmarja tere, fjalë me fjalë, nuk jam frika të sak. Unë nuk kam frika sa plumi, as nga drejqë. Por, po përsëris, që këto gjera duhet të ndalohen, shteti duhet të ndërhyj, këto gjera mos i ndodhin askujt. Ky rast është rasti tipik i sistemi i cili nuk bën detyrë. Gjithë sistemi, sepse ai ishte me çështje penale, kjo ishte me urdhërmbrojtje, domethënë nuk funksionon sistemi. Shumica e grave që kanë vdekur kanë qenë me urdhërmbrojtje dhe kjo është skandaloze, domethënë. Vetëm gjatë këtij viti janë vrarë 14 gra nga partnerët e tyre. Kjo është një këmbane fort alarmi për të gjitha institucionet që nuk po mbrojnë dot vajza dhe gratë nga dhuna. Në mes, është ndërprer jeta e Sabrina Bengaj, Lumturi e Bicit, Clarita Ismailaj, Diana Vukës, Zhaneta Metanit, Kristina Bardhit, Liliana Buzos, Dorina Allës, Fëllënza Shirjas, Irvana Ykës, Lulieta Eshtës, Sanie Bandullës, Anisa Sheut, Joana Pecës. Nëse do të vazhdonim, lista nuk do të kishte fund, dhe kjo vetëm për 10 vitet e fundit. Një tjetër histori e dhimbshme është ajo e Marigonës, vetëm 18 vjeç, nga Ferizaj. Marigona u njoh në rrjetet sociale me një djalë. Ajo filloi ta donte pak nga pak. Pas një kohe të shkurtër, vajza i rrëfen babait për djalin që ka njohur, duke kërkuar leje që të takojë me të. Babai Marigonës e takon djalin në fjalë. Ai duke njeri i mirë, madje babai pranon edhe faktin që ata të dy të jetojnë së bashku. Por pas disa kohësh, dëgjojnë se Dardani është problematik. Ai kishte më shumë se 130 akuza nga drejtësia. Marigona pas kësaj nuk u kthye te familja e saj. Frika ndoshta nuk e lejonte që të braktiste njeriu që në fund do t'i merrte jetën. Telefonin nuk e përdorte më. Ajo fliste me familjen e saj vetëm nëpërmjet telefonit të bashkëjetuesit. Marigona, xhelozinë e smur të burrit të saj, nuk e ndau me njeri. Ajo mbyllej në dhomë dhe qëndronte eshtur. Kjo që jeni duke parë është fotoja e fundit që Marigona ka me nënën dhe tezen e saj. Më pas, ajo nuk mundi të dalë më nga shtëpia. Xhelozia e smur e Dardanit kishte arritur kulmin. Ai nuk e lejonte Marigonën të dilte nga shtëpia. Mamaja e saj shkonte ta takonte, por ajo ishte mbyllur me çelës në shtëpi. Marigona thjesht dilte në dritare dhe i përshëndeste me dorë familjarët e saj. Është 22 gusht 2021, një natë e nxehtë vere. Brenda mureve të kësaj shtëpie, duket se po shkërmoqet jeta e një vajze të re. Aty ndodhet Marigona, në shoqërinë e dy njerëzve të frikshëm. Dardani, partneri i saj, pas dhunës psiqike për shkak të xhelozisë, ka nisur edhe dhunën fizike.
Arbri, shoku i tij, rri në dhomën tjetër dhe dëgjon se ç'po ndodh. Rasti i Marigonës ka qenë kompleks. Krimi ishte barbar. Domethënë në tipologjinë e krimit ndaj femrave, rasti i Marigonës më duket që e plotsoi kufirin maksimal të moduleve të krimit ndaj femrës. Akti ishte i përbindshëm dhe shkaku i gjetë xhelozia. Po kjo s'ka hiç rëndësi. Rëndësi ka fakti që pse ai e torturoi, e masakroi, e vrau dhe e hodhi si plaçk. Pallati ku bashkëtonte Marigona me Dardanin është përballë spitalit të Ferizajt. Ky që jeni duke parë është apartamenti në të cilin do të shuhej jeta e një luleje të pafajshme. Dardani ngret dorën e tij të shëmtuar dhe qëllon mbi një krijesë të brisht, qëllon mbi një vajzë. Ai vazhdon pa pushim, derisa i thyen gjymtyrët. Dhimbja është e tmerrshme. Marigona vjell dhe përshtyn gjak. Kjo nuk është hera e parë. Ulurima dhe rënkimet sa vinë dhe shuhen. Trupi brisht i Marigonës nuk po duron më shumë dhimbje. Ajo humbet ndjenjat. Të dy djemtë në bashkëpunim me njëri tjetrin, marrin në krah trupin e Marigonës dhe nisen drejt spitalit. Ata të dy braktisin trupin e pajet të Marigonës dhe largohen. Top Story o sjell dëshminë e dy personave që kanë parë ngjarje në momentin e lënies së trupit në spital. Një djalë më afrohet dhe më thot më gjej një polic, se një vajzë është rrëzuar në rrugë dhe është pa ndjenja. I përgjigjem se nuk kemi polic në spital. Më thotë ja më ndihmo ta marrim bashkë në krah dhe ta sjellim këtu. Dyshova në fjalët e tij dhe i thash silleni vetë, por urgjenca është atje, këtu është spitali Covid. Dy djeme sollën vajzën dhe e lanë këtu. Njëri prej tyre pak më vonë volli, u largua pak dhe mori një kovë me ujë dhe e hodhi në kokë. Më pas ka ardhur një makinë me disa njerëz dhe i ka marrë. Nuk e di se nga ikën, nuk i pash më. Sipas burimeve zyrtare për Top Story, Marigona kishte 24 orë që kishte ndruar jetë në momentin që u la në spital. Madje konstatimi i parë ishte që nofulla e saj ishte thyer. Kjo është certifikata e vdekjes, e cila cilëson se shkaku është një politraum, që do thotë se ka më shumë se 2 thyerje në trup. Kjo është shtëpia ku Marigona u rrit me motra dhe vllajën e saj. E gjithë familja është në shok për vrasjen e vajzës së tyre. Ata po trajtohen nga mjekët psikiatër pasi kanë parë kufomën e vajzës. Këto janë certifikatat mjekësore që vërtetojnë tronditjen psikike që ka psuar familja. Ndërkohë pritet që drejtësia të thotë fjalën e fundit për këtë ngjarje makabër. Çfarë do të ndodhë? A do të bëhet përsëri një syqor e një veshurdh edhe për personin që ka mbi 130 akuza mbi shpinë? Këtë herë Top Story ka udhëtuar drejt Divjakës. Ndodhemi në fshatin Babunj. Vetëm pak javë më parë, ky fshat u bë i njohur në të gjithë vendin për shkak të një ngjarje makabër. Kërkuar Rasa ka vrarë fillimisht bashkëshorten e tij, Pëllënza Rasa, e më pas ka vrarë veten me armë gjau. Kjo është shtëpia e cila duket se ka mbetur e shkret. Qeni vazhdon të qëndrojë besnik në vendin e tij. Ai ndoshta është i vetmi dëshmitar që ka dëgjuar sherin mes çiftit Atnat. Këto janë këpucët që kanë mbetur të Pëllënza Rasës. Ajo nuk do i përdor më ato për të marrë me punët e fshatit. Shtëpia dhe kushtet e mjeruara flasin për varfërinë në të cilën jetonte kjo familje.
Askush nuk ka lëvizur asgjë. Aty vazhdon të jetë një pako me sheqer dhe një me oriz. Një thik me 2 karamele, kavanozat me reçel dhe disa dokumentat e kuran rasës. Natyrisht nuk jam dakord me idenë që er pas herë dhe në media thuhet shkaku i krimit në familje është varfëria. Nuk është kështu. Varfëria ka peshën e saj në ndikimin e situatave kriminale, sepse natyrisht varfëria sjell konflikt. Konflikti natyrisht sjell dhe krim, kur nuk janë në gjendje të administrosh dhe banalizohet. Por unë ju garantoj që ka familje që jetojnë në varfëri dhe kanë një unitet bashkëtorë shumë të mirë. Kjo nuk do të thotë që duhet jesh i varfër, që të kesh unitet bashkëtorë. Ndërkaq unë po ju them që ka familje luksi, familje të pasura, ku gëlon edhe atje dhuna, mund mos jetë shumë fizike të këta, mund të jetë po psikologjike, po dhuna psikologjike, sikurse ju e dini, nga njerë është më të mërshme se sa dhuna fizike. Leonardi, djali vetëm i familjes, në moshën 21 vjeç, por me një shëndet jo të mirë, mund të hyjë vetëm në këto 2 dhoma. Që pas kryerjes së krimit, kjo derë ka mbetur e mbyllur. Ekipi Top Story hyn brenda saj. Ajo që ka mbetur pas është e frikshme. Njollat e gjakut janë ende në tavan si dëshmi e vrasjes së 2 fisht. Ibrahim Rasa, vllai e kuran rasës, na tregon gjithë dinamikën e ngjarjes. Unë ishte në shtëpi, më vjen një bazanjak. Dhe ka bëni mua bedo të për jashtë. Në të kohë ndjojmë 2 të shtena, por nuk na u dukën të mira. Shtena e parë u afru djali, qa u bë, djali im. Pa arritur ai atje e dyta, pas i lloj zhurme. Tani ne s'kishim si të hynim se s'po ndjoj mas i lloj zhurme me. Lajmërova unë vllain e madh, lajmëroj Leonardin dhe erdhi me vrap të unë, tha, o babo, qa ka bërë me pojë? Qa ka bërë? Ka vrarë maman. O babo, tha. U këputa. U detyruan pastaj, morën policin, erdhi policia, se në një kohësisht, kur u bën 2 të shtena, ndjumë dhe 1 të tretë. Ajo treta ka qenë rastësisht, jashtë. Edhe kur erdhi policia, unë i thash, ai do këtë dalë jashtë, se kemi të gjuar 3 të shtena. Dulëm andej nga toka, në atë kom thirri më edhe, ta që janë të 2 brenda. Ishin mbyll derën të 2, edhe kanë bërë aktin. Ibrahim Rasa na tregon se marrëdhënia mes shiftit ka qenë normale. Ata nuk e mendonin kurrë se mund të ndodhte diçka e tillë. Tani marrëdhënia, si të gjithë familjarët, ke ishte na i zënë, jo, bëre këte, pse se bëre këte. Po të vende gjendje deri në këtë fazë nuk mendohesh. Tani, mi të gjitha vetëm ata 2 e dinë se qa kanë pasur. Megjithatë, ai na tregon se para disa vitesh, Vëllënza kishte tentuar të vriste veten, por ishte shpëtuar në momentin e fundit. To kohët e fundit ai se prekte me dorë fare. Beshin e i lafi, po me dorë asnjëherë. Faktikisht e shoqja ka pirë njëherë helim, shumë shpejt, e 3-14 vjetë. Me merë mua në telefon, vi urgjencisht, e qoj spital dhe e shpëtoj. Leonardi është një djalë i dashur, por që nuk ka patur qejf të shkojë në shkollë. Kjo për shkak të vështirësive që ka në të kuptuar. Pavarësisht kësaj, babai e ka detyruar të përfundojë klasën e 9. Në kopër nuk kam vajtë. Në shkollë më çoi babai me zor pastaj, se edhe shkollë nuk dorë veje, nuk rrije shkollë. Më çoi babai me zor e ca kohë. Anit, mësova si gjithë kalamajtë tjerë, fillova vetë për të vajtë në shkollë. E pash një që nuk po mësoja, do të stepe prapë në shkolla, prapë babai vazhdoi të më çojë me zor në shkollë. Anit morova 9 vjeçaren këtu për shkollë të mesme, atje nuk ngjova unë pastaj. Ky djalë u përball me një tragjedi të madhe në jetën e tij. Unë jam në rrugë. Ai të përlot me ato që thotë. Në kujtimet e tij nuk ka asnjë moment të bukur me prindrit, por pavarësisht kësaj, ata e donin dhe silleshin mirë me të. Momentet e bukura deri sot ne s'kemi pasur gjendje që
kemi një gjendje momentet bukura si mendoni ju. S'kemi pasur, kemi qenë dobët. Me lidhur, të dy kam qenë lidhur, dhe me babanë me nënën, më rrinë mrapa gjithmonë. Deri tani në fund, kohët e fundit. Nuk mund ndajnë. As babaj, as nëna. Në vriku madh. Nuk kanë qenë. Me mua. Me mua nuk më thoshin gjë. Po tani ka llafe shtëpie si gjithë familjarët. Nuk gjen shtëpi pa llafe. Po që të vende puna deri këtu, të vrishin të dy, nuk më prisë mendja kur. Nuk më prisë mendja kur. Leonardi do të punoj dhe do të jetë i zoti vetes. Nuk doj që t'ju bjerë njerëzve në qafë. Shprehet se ka shumë xhaxhallar, por si prind nuk të bëhet askush. Unë i ruaj ta fëmijët që për shembull që kanë nënën dhe baban, ti majnë sa i kanë. Po ti ku nëna dhe babaj, tani s'ka. Unë kam plot xhaxhallar tu, nuk kam majtur. Si nëna dhe babaj, nuk mund të shunjë. Edhe pse një djalë ende i paformuar mirë, mesazhi që jep ka shumë rëndësi. Ai përsërit pa pushim se dhuna nuk është e mirë. Po, ajo po. Mos të dhunojnë, mos të... Ajo dhuna që keke. Qonë shumë gjëra të keke a dhuna. Dhuna familje ishte shumë jashtëzakonisht e keqe. Në qoftë se nuk e do gruan, merret çohet e jatë. Si njeri, se çdo njeri tani ka ardhur dhe koha, martohen, bashkëtojnë 5 vjet, 10 vjet edhe ndahen. Kjo ishte një diçka që gjitha i kanë ndodhur djalit që punë. Sota kur i thoni mbyllën të dy ato hesabet e veta, po djali nuk i thot me goja as nën, as bab. Kështu që dhuna ishte më e keqja. Se gjithë familjarë jemi, edhe mund të kemi bërtitur, po jo të rrash, s'ke pse e rref. Pasditja e 15 shtatorit 2020 do të shënonte fundin tragjik për Jetmir Hasanin. Jeta do të ndërpritej në mes nga plumbat që do të lëshonte arma e shkrepur mbi të. Ish Kunati agron tushi, pasakti t'u largua si burracak për t'u arrestuar më vonë. Nëna Ilja tregon për top storin se vajzën e martoi në moshën 24 vjeç. Vajza martu 24 vjeç. Edhe na erdhi kjo kërkesë, e ditëm se na ta martu e jo ta bënu së vorri. Që në fillim martesa ka qenë e dhunshme. Ish bashkëshorti i Jetmirës ka ushtruar dhunë jo vetëm tek ajo, por edhe te partnerët e mëparshme. Një javë, mos i ka shku, ka fillu t'i thanë që i kam bënë gros parë. Unë e kam thëj kamën e kam qitë në alqin 2 muj. Sa ka shku në krejt javës. Edhe kështu si me ditë se ka shpuj, e me që gjanë të shpuja, jo? Fornizojken ka të parë, sa i nuk kanë se s'punejke. Fornizojke të plesht, e të nusjat e qika asnjë gjanë. Vike sa marre, e ike 3-4 mujnë në Greqi, kur vike lujke duel, si kur vike përsdyti gjinke halo plejt të para, si shëshdosh plejt të para, kur ai prapë rake, like të rake me shkojke, e like me 40.000 këtë shfuja. E rike 4 mujnë pa u duk kërhon, usmujke vajza e hecë na unë edhe që kjo djallë, ka na bëjke vakia me hecë me ta. Edhe që si lufte, kemi pas, të janë lufta. Pas disa viteve që jetonte në Dhunë, Jetmira kërkon divorci nga i shoqi. Gjykata cakton që kati i dytë i shtëpisë do të ndajë mes shiftit, duke qenë edhe vajza e mitur në mes. Por këtë fakt nuk e ka pranuar ish Kunati agron tushe, i cili pretendonte që shtëpia ishte e tij. Me gjykatë 3 gjyqe i fitu.
edhe llogaritëm se për një men kjo do të rajë me rrejt fëmijë. Po, edhe mos u fjojtu në gjyqet, as mos u lidh drita, as mos u lidh ujë, edhe shkoj ke puna si mu bo jeta sa ma vështirë. Edhe tu bo jeta sa ma vështirë, me zërë me hatër edhe vllazit e fejun. Edhe kjo ka e fejume. Kjo ka shku për me marrë teshat për herën e fundit, teshat, plashka që ka pas aty, se s'ka pas një sent burrit gjë. Edhe kjo të marrë mallin, ma pro këto, as për plashka si kishë nashu. Kone e kina shu se ajo ka net në terë, ka net pa dritë, ka net pa ujë, se ja kanë për e krejt, edhe dalë për atë një të s'ka. Nuk e keni mi ditë se ajo po mundet me bëshet punë. Se nuk kish nevoj ma abonë, se njëherë mratë parë ish gruja hujë. Mratë dytë ish në shpit vetë. Nuk ish në shpit këtë, ish në shpit vetë, ish në shpit e dame. A i ka qitë pushkë për nusën të vlajtë, me mytë nusën e vlajtë. A i ka qitë pushkë për me liro shpinë e me marrë shpinë e vlajtë ky. Në momentin që Jetmira është vrarë, ka qenë në oborin e shtëpisë. Ajo po merrte rrobat për të kthyer në shtëpinë e prindërve. Ata e ka shoqëruar nusja e vllajt dhe vajzat 8 vjeçe. Agron tushe ka marrë armën dhe ka qelluar disa herë në sy të vajzës së mitur, duke i vrarë nënën. Një skenë horror që nuk do të shihet kurrë nga kujtesa e një fëmije. Vajza ka pas urdhën mbrojtje me raport mjeko-ligjore, bashkë në kohën kur ajo a divorcu. Se e ka re, e ka bon si ma pa shtyp makinat, edhe kur ajo a divorcu ka pas pri burrit urdhën mbrojtje. Mrapa ka pas urdhën mbrojtje edhe pri këtë i shqipit si ka vra vajzën teme pa i pas bon kur gjanë. Ajo ka një në terë, pa dritë, pa ujë, pa kur gjanë, ajo hinjë për kur gjanë, asë oborin se o ka shkel, jo shpujt ma. Ka pas urdhën mbrojtje ndaj kunatit, po shif, unë këta nuk e më shumë vesh. Hem kjo urdhën mbrojtje ndaj kunatit, hem kunati urdhën mbrojtje prej kësaj se kjo për mytë kata. Ai me pushk mrena, nuk i hin kërkush kontrol. Mi lëshu urdhën mbrojtje se sun pa mrën pushka, po pa mrën edhe shteti. Shteti luan me njerëzit, duke dhënë urdhëra mbrojtje, të cilat nuk i zbaton. Ndërkohë që problemi më i madh për nënën e Jetmirës është fati mbesës së vogël. Ajo po jeton me gjyshen dhe medajen, por ende nuk kanë marrë kujdestarin. Babai i saj nuk është i interesuar gjatë kësaj kohe. Madje gjykata kërkon prej kësaj familje që ta njoftoj për seancat e gjyqit. Nuk i da marrë vesh me ta. Teshti i thëjnë djalit kur janë të gjyqi, i thëjnë djalit qoj ati një fjallë, ne nuk e kena mujtë mami që u fjallë. A i gjotë hasmit fjallë, hadë se po ullë në gjumë, po ku venim, se ti sunë bashkë këntanë, po të ta majon. Ato s'janë fjallë. Nëna Ilja, duke puthur fotën e të bijës, kërkon dënimin maksimal për autorin. Askush nuk mund të vrasë më vajzat e nënave dhe të vazhdoj jetën i lirë. Në popullin shqiptar, janë vrarë tanë ato, edhe para vajzë teme, edhe vajza eme me to, po edhe tesh mas vajzë teme, janë vrarë tanë ato. Gjithë tanët e babalarë qajnë për to. Me ma lënë shteti mu, nuk gopem për ma vrarë, me ma lënë shteti mu. Po të shteti mu nuk ma lënë, edhe duhet me bon që këto e shteti, pa ma masën më të madhen për ta. Dënim përjetëshëm. Vrasjet e grave dhe vajzave vazhdojnë çdo ditë. Këto jo vetëm në shoqërinë shqiptare.
Për e Dhunës këtë herë është një 18 vjeçare shqiptare në komunën e Tuzit në Maltëzi. Sheila Bakia rën viktimë me bashkëshortit të saj, i cili e ka ekzekutuar. Ngjarja ka ndodhur në shtëpinë e babait të viktimës. Plumbët i kanë marrë jetën edhe gjyshes së saj, ndërsa babai ka mbetur i plagosur. Autori i lirë dokaj pas krimit të Uaratis për të vedorzuar 4 ditë më vonë. Ngjarja ka sjellë reagime të shumta në rrjet, por shpërndar fotoja e tërës me një mesazh të shkruar në vetën e parë. Emri im është Sheila Bakia, shqiptare nga Mali i Zi. Dje isha vetëm 18 vjeçe kur më vran. Vrasës i vrapon ende i lirë. Ai më mori jetën në lule të rinis. Ndaj më ndihmoni ta kapim atë përbindësh që erdhi në mes të shtëpisë duke më marrë jetën mua, gjyshes time dhe duke plagosur baban tim. Sipas raportimeve në mediat malazeze, ky krim ishte i paralajmëruar. Madje e reja kishte bërë një denoncim, ku tregonte se 28 vjeçari e kishte kërcënuar me jetë, duke thënë se do e vriste. Shkaku kryesor i kësaj ngjarje raportohet se është bërë ndarje mes çiftit, që me sa duket, 28 vjeçari nuk ka dashur ta pranojë. Në 25 gusht 2021, rreth orës 23, isha në shtëpinë e prindërve të mi. Iliri erdhi, hyri në obor dhe unë gjit në terracë. Kur e pash u përpoqja të mbaja derën, por Iliri e shtyu dhe hyri në shtëpi. Pastaj më kërcënoi. Nuk do të kesh asnjë tjetër në qiell apo në tokë. Nuk do të të lejoj të martohesh me një tjetër. Gjaku do të derdhet për këtë gjë. Jeta juaj është në duart e mia. Pastaj ai u largua. Vëllezrit dhe motrat e mi të mitur ishin të pranishëm në shtëpi, të tronditur nga sjellja e Ilirit. Për shkak të gjithçkaje që po më bën Ilir dokaj, ndihem e kërcënuar dhe kam frikë për sigurinë time. Clinton pire të të bëj burri i radhës, i cili do t'i merrte jetën një vajze e më pas vetes. Ai e priti partneren e tij që mbriti në aeroportin e Rinasit nga Franca dhe bashkuan në një hyrje me qirat ditore në Tiranë. Mili ishte vajza ganeze, e cila erdhi në Shqipëri për të mbetur viktimë e dhunës. 31 vjeçari Clinton e qelloi disa herë me thik të ren dhe vetë u odh nga kati shtati banesës. E parë punës nuk është dashuri, sepse dashuria njëherë nuk vret, sepse disa e komentojnë që e donte kaq shumë se që e vrau dhe veten. Absolutisht. Në emër dashurisë nuk mund të vrasësh. E shumta që mund të bësh mund të vrasësh veten në emër dashurisë. Kur tjetri të refuzon, ti vret veten. Po i kthehemi kohës së romanticizmit e tjerë e tjerë. Por që të vrasësh dashurinë, do të thotë që ti se ke dashur një, por këto kanë patur një lloj posedimi. Ato e kanë poseduar dhe truri tyre, mendja e tyre ka qenë kaq e përkushtuar në këtë posedim, sa që s'kan pranuar që ajo të revoltohet dhe aq më tepër të shkojë dhe të bëjë një akt tjetër, të kërkojë divorc. Në këtë kontekst, ai e vret atë dhe vret dhe veten. Dhe e vret veten sepse jo se e don atë, por vret veten sepse e shikon që nuk ka rrugdalje, sepse drejtësia do të bënte punën e vet. Këto prap edhe në vetvrasje janë shumë egoist. Deri tani, kemi sjellë rastin e grave të vrara nga partnerët intim, por kemi edhe rastet e vajzave të vrara nga baballarët për çështje nderi. Fiqirete Qinami, 16 vjeç, vritet nga babai i saj në Trekorik 2003 me 4 plumba, pasi u kthye natën vonë në shtëpi. Rushdi Qinami ekzekutoi vajzën e tij pasi ishte larguar një natë nga shtëpia. Ai e pa të zbriste nga një makinë dhe të futej fshehurazi në shtëpi. Pas një gjyshi që zgjati një orë, Rushdi u ka qelluar plot 4 plumba me një pistolet dhe ka vrarë atë. Menjëherë pas ngjarjes, familjarët e larguan trupin e pajet të fiqiretes. Ata prishën çdo gjurmë të plumbave dhe pastruan gjakun e 16 vjeçares. Në krye të pakorve gjithçka ishte pastruar, që ngjarja të servirej si vdekje natyrale. Gjykata vendosi që babai, autori i krimit, të dënohet vetëm me 16 muaj burgim me gjykim të shkurtuar, duke aplikuar një dënim nën kufite parashikuar nga ligji. Kjo ishte fiqiretja e Bërzullës, 16 vjeçare, fejuar në Djep. Me thënë, historia zhvillohet shumë vite përpara, gati 20 vjet përpara, në 2003-shin,
por edhe babaja saj nuk u donua shumë. Unë nxorë me 17 muaj burg. Do të themi ne që ishte drejtësia shumë në 2013-ën. Por drejtësia ka për detyrë t'i rikthehet çështjeve, t'i rikthehet dhe ta shikoj. Më 2 shkurt të vitit 2004, u qellua për vdekje nga jati pasi ishte larguar 2 ditë nga shtëpia, Groshe Martincanaj, 21 vjeç. Babai saj, Gjini, malsor nga Lek Bibaj, i cili prej 2 muajsh banonte me familjen e tij në periferitë e Tiranës, nuk mundi të kapërdinte turpin e vajzës së tij. Ai e ka pritur dhe ka qelluar atë në hyrje të oborrit, pak pasi Grosha kishte kaluar portën. Pas ngjarjes, familjarët kishin mundur të pastronin gjakun dhe trupin e 22 vjeçares së vdekur. Ata ishin marrë vesh shumë shpejt me njëri tjetrin. Turpi që kishte kryer Grosha ishte më i rëndë se plumbi i atit që i mori jetën asaj. Në eshte janë lajmëruar të afërmit për vdekjen e 22 vjeçares, por askush nuk ka ngritur zërin për të denoncuar atë që ndodhi. U përpoqën të fshinin gjithçka nën petkun e një vdekjeje natyrale, por krismat kanë tërhequr vëmendjen e fqinjve. Ata kanë zbuluar sekretin duke sjellë polici në shtëpi. Mbi arkivolin e Groshe Martincanajt nuk qante askush. Vajza është përcjell po në eshtje nga miqtë të afërmit për në banesën e fundit. Familjarët me këtë veprim kanë lënë të kuptohet se më shumë se aktin e njeriu të tyre që qelloi mbi të bien, dënonin aktin e vajzës që u largua nga shtëpia pa pyetur prindrit, duke bërë figurën e një femre të përdalë. Më të frikshme janë vrasjet e grave që bëhen në derë të gjykatës, apo edhe ndaj vetë gjyqtarëve. Një ngjarje po kaq makabër ka ndodhur para gjykatës së Elbasanit, ku një grua kishte kërkuar urdhër mbrojtje nga ish bashorti dhunues. Koço Buzo, 58 vjeç, e qelluar me armë Kalashnikov drejt bashkëshortes së tij, Liliana Buzo, 54 vjeç, pak metra jashtë godinës së gjykatës. Ky është rasti tipik i dështimit të shtetit, të policisë, të gjykatave, dështimi i shtetit të së drejtës. Kur një grua vritet në derë të gjykatës, çfarë mund të ndodhë në një fshat të largët? Rastet e grave të vrara janë të shumta. Disa janë vrasje në mënyrën më makabër të mundshme. Të tjera kanë treguar se kufomat e grave janë gjymtuar për të humbur gjurmët. Top Story ka siguruar disa të dhëna zyrtare sa i përket grave dhe vajzave të vrara në 10 vitet e fundit. Sipas të dhënave të policisë së shtetit, nga viti 2012 deri në shtator 2021 janë vrarë mbi 110 gra, ndërsa janë arrestuar mbi 4600 autor për dhunë në familje. Një numër shumë i ulët ky nëse krahasoj me rastet e dhunës së evidentuar në këto 10 vite që i kalon 40.000. Por për çdo grua që ndodhet në një situatë dhune, ka ende shpresë. Ka ende institucione dhe një pjesë të shëndetshme të shoqërisë për t'i ndihmuar. Mjafton që ato të gjejnë kurajon dhe të denoncojnë. Mos hezitoni, mos heshni, mos toleroni. Mos toleroni asnjë shpullë të vogël, sepse shpulla nesër bëhet thik. Absolutisht. Të gjitha mekanizmat janë, të gjitha rrugët janë. Marta, 55 vjeç nga Shkodra, ka gjetur guximin që t'i thot stop dhunës, që i ushtroi prej 22 vitesh. Ajo është nënë e 5 fëmijëve dhe është dhënuar që në fillimet e martesës së saj. Gjatë martesës që në fillim niste ngrinjet, zënkat, edhe rrahjet, normal edhe dhuna, fizike apo psikologjike. Për kot, për idet e tia, thjesht që kam ngulte diçka ke parasysh pa argument, diçka thjesht se i thoshte truri ati. E kështu ke parasysh kjo u kthye në një dhunë fizike, psikologjike e vazhdueshme. Nga fillimi edhe deri që kur ika, që u ndava. E raste tjera ka pas të vazhdueshme pastaj. Do më thënë nuk kalonin 4 ditë pa uzon, pa përdor dhunën fizike. Një tjetër moment që Marta kujton nga dhuna është ai kur filluan kërcënimet, sa i do ta zhdukte. Gjatë 12 viteve normal që përdorte dhunën fizike, psikologjike, po që kishte edhe armë.
Edhe disa herë më ka kërcënuar edhe me thik, apo edhe me pistolet, që ma ka vute koka sa herë. Jo po ndej këteje, vajtën pastaj edhe vitet të tjera. Kur erdhi puna, vitet e fundit më kërcënoi atëherë. Jo do të vras, do të pres, do të djeg, do të tashu, do të kështu ke parasysh. Ja dhe i vit edhe 2 do të zhduk. Atëherë të them drejten hyni friga, nuk rria do të në shtëpi, as në punë, s'rria. Edhe kështu që dita ditës, po e kuptoja që nuk kisha pse të hezitoja që t'jetoja me te, sepse jeta ime ishte në rrezik. Vendimin për t'i thënë stop dhunës e mori kur ish burri saj, filloi t'i nxinte jetën edhe vajzës së madhe. Xhelozina e filloi ta shfaqte edhe për vajzën e rritur, duke i ushtruar dhunë psiqike dhe fizike. Ishte xhelozit mërshëm edhe për mua në fakt gjatë këtyre viteve, që sa dilja edhe në borë, pse dole si qatë ka ngell, ande e këtej, po nërkohë që këtë e vazhdojnë edhe me kalamajt, sidomos me fëmijën e madh. Edhe unë ke parasysh kishëm frikë, se gjenja do vështirësoj më shumë pastaj. Edhe për hir të kalamajve edhe unë nuk ishem në gjenje si prind, t'i edukoja ashtu si që duhet kalamajt. E pash që gjithçka është mbaruar, prandaj e vendosa dhe u largova. Kështu që e vështirë shumë, them drejten, për një grua që t'jetë me 5 kalamaj, që t'marrin rrugën, ku nuk e dina se ku fut kokën, tepër vështirë është. Falë Zotit që më dha kurajë që t'nisem e të vazhdoj rrugën, edhe qendrës për gratë dhe vajzat dhunuame, që kishëm një numër telefoni. Edhe i morë ato, pastaj ato më kanë hapë dyrt, ku kam qëndruar edhe në stres për 5 muaj, që më janë ofruar gjitha shërbimet. Për sa i takon, faleminderit nga ana e tyre, e pastaj gjithçka ndryshon. Es vetë se kam imagjinu ke parasysh që do vi puna aq lehtë. Është shumë e rëndësishme që çdo viktimë e dhunës në familje ose e dhunës me bazë gjinore të jetë e informuar që kuadri ligjor i jep disa burime se ku mund të raportohet apo denoncohet dhuna. Në polici, nëpërmjet punonjësve të dhunës në familje të vendosur në çdo komisariat, bëhet raportimi i rastit. Në të njëjtën kohë, bëhet edhe futja e rastit në rrugën për të marrë shërbime të mëtejshme. Janë shërbimet sociale të vendosura pranë çdo bashkie dhe njësie administrative. Ato kanë detyrimin ligjor që pjesë të shërbimit të tyre social të kenë edhe punonjësit që menaxhojnë aktet e dhunës në familje. Në 61 bashki të vendit, kemi koordinator, të cilët janë në një pikë shumë të rëndësishme hyrëse. Janë linjat e këshillimit për gra dhe vajza, që janë në numrat 116-117, ku çdo individ mund të telefonojë jo vetëm për të raportuar dhunën, por edhe për të marrë një informacion paraprak se çfarë ndodh me një grua kur raporton një rast dhune. Kemi parasysh që rastet janë të ndryshme, nevojat që kanë rastet janë nga më të ndryshme, tipologjia e tyre është e ndryshme, çka do të thotë që një rast që vjen dhe denoncon, ndoshta mund të ketë nevojë vetëm për një urdhër mbrojtje dhe të kthehet në banesë, por ka raste të tjera të cilët kanë nevojë jo vetëm për një urdhër mbrojtje dhe të kthehen në banesë, por kanë nevojë për mbështetje psikologjike, kanë nevojë për një strehim të sigurt, kanë nevojë për një vend pune, kanë nevojë për kujdes të veçantë për fëmijët e kështu me radhë. Kështu që në varësi të rastit, struktura e përgjegjëse e policisë shtetit në bashkëpunim me shërbimet sociale të bashkisë vendosin edhe se çfarë ndodhi rasti. Në vendin ton janë 2 komponentë që çojnë në denoncimin e vonë të dhunës në familje: strehimi dhe punësimi. Çështja e strehimit në fakt vazhdon të jetë problematike edhe pse ne kemi një ligj për strehimin social dhe njësive të vetë qeverisjes vendore është përcaktuar, si më thënë, sipas ligjit që ato për kategoritë caktuara se që janë edhe rastet e dhunës së familjes mund të kenë lehtësira në programet e strehimit social. Ne sot që flasim në shumicën prej bashkive të vendit e para njëherë nuk kemi programit të strehimit social, pra nuk i kanë të implementuara ose të cunguara. Bashkia e Tiranës është bashkia, po themi, që ka bonusin e strehimit dhe kredite buta e kështu me radhë, po shpesh herë janë programe të cilat janë të vështira për të aksesuar nga target grupet e marginalizuara dhe veçanërisht për viktimat e dhunës në marrëdhënie familjare. Gratë dhe vajzat që vinë nga rrethinat dhe që janë pre dhunës në familje nuk përfitojnë në Tiranë nga programi i strehimit social. Vështirësitë lidhen edhe me pjesët e dokumentacionit. Shpenzimet notariale janë shpeshherë të vështira për të përballuar edhe nga një kategori tjetër që ka të ardhura nga punësimi. Kështu vështirësitë ekonomike bëjnë që shumë gra të rikthehen te partnerët e tyre abuziv.
Në këtë top story, lëshuam edhe njëherë alarmin për gratë e vrara. Institucionet dhe shoqëria duhet të mbrojnë vajzën, nënën, gruan, duhet të mbrojnë jetën. Ka ardhur koha që drejtësia të vendos pikat mbi, për dorën gjykatare që merr një jetë gruaje.